187 milion lek në muaj është kostoja në buxhetin e shtetit për të mirëmbajtur të burgosurit. Drejtori përgjithshëm i burgjeve Arben Çuko zbuloi shifrën në Komisionin e Sigurisë ku diskutua buxheti i vitit ardhshëm për këtë institucion. Çuko tha se për një ditë për një të burgosur duhen 2000 lekë të reja, ndërsa në burgje vuajnë dënimin 3028 të burgosur. Te kjo shifër nuk llogaritet buxheti që shkon për të para burgosurit. Ka dallim i burgosuri me të para burgosurin, janë dy të ndryshme. Kostoja e mbajtjes së një të burgosuri është rreth 20.000 lek të vjetra, 2.000 lek në ditë. Për Ministrinë e Drejtësisë janë parashikuar 11 miliard lek. Drejtori përgjithshëm i burgjeve Arben Çuko tha se për sistemin e burgjeve janë të nevojshme edhe 371 milion lek shtesë që do të shkojnë për mirëmbajtjen e burgut të Shkodrës, që do të hapet në 15 dhjetor dhe për uniformat e reja për policët që punojnë në burgje. Deputetët e opozitës u shprehen pro kërkesave të ish kolegut të tyre, por debatuan për mënyrën e drejtimit të Komisionit të Sigurisë nga kryetaria Ermonela Felaj. Ose ti për jashtë mos ti drejtor këto rrugë ti nga. Po, jemi të pyetur të mos ta Lejoj është zhvillimin e qetë për ndryshe undi drejtojnë kryetarët kuvendit për jashtosh, a komisionet dhe nga sanca gjithashtu. Fond shtesë është kërkuar edhe nga drejtori shërbimit provës e njëthysi. A i kërkoj fond 2.5 milion lek për marjen me qëratë 22 ambienteve, 5 milion lek për kompletim të zyrave dhe një fond për blerjen e një automjeti.